Mbi 10 pushues vendas dhe të huaj kanë humbur jetën në plazhet shqiptare përgjatë këtij sezoni. Këtë ditën e parë që tani monitorimi do të jetë i tillë që të garantojë që asnjë segment plazhi nuk fillon funksionim pa patur të krijuar të gjithë infrastrukturën e sigurisë sipas ligjit. E këtu nuk ka nevojë as për negociata. Nga ana tjetër, ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi po në muajin shkurt të këtij viti prezantoi dhe planin e masave për sigurinë në plazhe. Vetëm 12 prefektët besoj na ndihmojnë shumë së bashku me drejtuesit e strukturave trendit për të pasur mundësinë që gjëja mos ndodhin në korrik dhe ngushtë, apo inaugurimi i kullave të drejtimit, apo dakordësia me bashkitë për të dhënë leje operatorëve të plazheve të ndodhin në muajin korrik dhe ngushtë, por që ku jepen lejet për shfrytëzimin e plazhit, pra që në fillim të muajit. Subjektet e interesuara pasi përzgjidhen paraqesin një marrëveshje paraprake me vrojtues plazhi e cila të garantoj sigurinë në stacionin e plazhit gjatë gjithkohës zgjatjes së kontratës. Çdo stacion plazhi apo plazh publik duhet garantoj shërbimin me vrojtues plazhi. Vrojtuesi i plazhit punësohet nga subjekti publik dhe privat që ka në përdorim apo në administrim hapësirën e plazhit dhe duhet garantohet për gjatë gjithë periudhës së ushtrimit të veprimtarisë së plazhit. Dhe parë vrejtues plazhin? Jo. Dhe shgursit mungojnë? Nuk, janë vendosur kullat e vrejtimit. A keni vënë në re roje bregdetare ose vrejtues plazhin? Jo, nuk ka pas. Unë për vete s'kum po hala. Kullat e vrejtimit për doken, po problemi ata personat, ata sigurimi që punon aty s'po i shofim, që ati probleme. Sa i përket kullave të vrejtimit dhe rojeve bregdetare, është komplet e parashikuar qoftë në VKM, qoftë në kontratën midis nesh dhe atyre që tjetë detyrim i operatorve të cilët menaxhojnë këto stacione. Bashkia ka detyrimin dhe do të vijojë me monitorimin e zbatimit të çdo pike të kontratës. Tash në Kavaj pjesa më e madhe e resorteve ose themi të bizneseve të cilat janë hapur janë biznese me të vërtetë që gjenerojnë të ardhur shumë të mëdha me anë të taksave që paguajnë edhe me anë të lidhje shfrytëzimi që paguajnë për vendosjen e çadrave. Dhe në këtë kontekst, ata kur kërkojnë marrin një leje, i kanë të gjitha kriteret. Këto subjekte të themi janë në që kanë filluar veprimtarinë e tyre, por që është në shkelje të ligjit, normalisht do duhet të merren masat përkatëse. Në rast se ka njësi vendore të cilat kanë dhënë në administrim një stacion plazhi, atëherë ata janë në shkelje të rënd të ligjit. Sepse vendimi e përcakton qartë që është kusht për të hapur apo për të marrë në përdorim një stacion plazhi si subjekt privat, të kesh një kontratë dhe të ofrosh shërbimin e sigurisë përmes një vrojtuesi të plazhit.